Dali herë ka dalë se ku ka taksa nafta akcize thot. Po ka nafta, jo vetëm akciz, po një hale me taksa tjera ka. Po shumë shumë i bën ja 8 taksa, as 10 bën tamam tamam valla. Pse sa do ti valla, 20? Po mirë më visto, ja ja hoqëm taksat naftës neve. Me çfarë do marrët ky shtet valla? Po si me çfarë do marrët? Ha, me çfarë do marrë? Bujqësi s'ka. Po. Blegtori s'ka. Me çfarë marrët? Me turizëm. Me naftë se prodhojnë vet, më fal. Po se me naftë. Me naftë? Po, po nuk bo ajo e loma. Si nuk, nuk bo ajo se ka dal nafti nuk është e mirë dhe ja kam ja kemi dhënë kanadezit. Po ata edhe pse, kanad, po, a, ata pse e kanë marrë kur E në ata shkretët me humje po dalin. Si me nuk humje? po kanë lekë as me pagu punëtorët. Oh, Shteti i dha nga i 400.000 lekë punëtorëve të shkret, se aq kishte mundësi. Da, da, Po, da. po, E çfarë thua valla, me çfarë do marrë shteti valla po hoqim taksën naftës? Minierat, kanë qenë miniera, Po, krom, to- bakër, çfarë s'ka pas? Ka, bakër ka. Po. Ha, edhe kram kap. O që s'ka, po nuk bo valla, ja kemi rast turkut ato. E, turku shkret pa del me këpucë kuqe, me humbje po dalin. I ke pa minatorët e shkreta? Po, valla, I ke pa, e. pa rroga, Po. pa veshje, cop cop janë. Po të kishin lekë Mirë ata. që i ru zoti e re. Po, Mirë që i valla. ru zoti. Po të bënin lekë na mineralet dhe i mbanin ashtu punojësit ata. Po për ne po them valla pse kote kena rast turkut ne. Ato ata kanë me Kështu që- kuqe. Ore po turizmi. Ata s'po kanë lekë për rrogat, jo më të paguajnë taksat e Po minierave mirë, mirë, ata. ore mirë, valla, mirë këto, okej, i heqim. Po turizmi. Po, ishin 2 miliona, 1 2 milion. milion turistë, sa ishin? Pa që turizmi thoni më loma. Po pra, Turizëm me byreke qofte, jem të rezitje po po ju i jam. keni qitë valla. Çka kemi qitë? Po pse i morët valla? Po pra, pse? Ore ne i keni bërë çik reklam turizmit që mos mbyllen byrektorët e qofterit valla, po nuk ka turizëm të valla ç'a thotë. Paktën vin, ja, se po mbyllen dhe ato falimentoi ekonomia. Po për ne po them valla. Po vetëm Tirana janë ja 50 qofte që më kështu sa mbajnë. Po turizëm është. Po, Po tash Qofteri. nafta, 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 nafta ulni çmimet, ulni çmimet. Ju sikur jeni nga këta të Saliut valla, sikur flini gjumë me Saliun valla. Po ç'pun kemi me Saliun? Po po, po ata thon ulni çmimet, i një aksizin, Ore, i një s'po- taksat. S'po fiket më lambat e golfikaçe burr, ç'a bën burr tani? Po mirë ja sot fitojmë luftën valla. Po po çfarë Tash, lufte do? ore i modhi që i moshat ligat e mort nga ditë e juja, për ne po munohet edhe valla. Po, po, po. Se vetë ç'i do muaj, ku t'i çoj ma? Po po, jo, jo, ai s'ka ku të çoj. Ore, po po ju pse nuk çoni këtë dash sulën valla, këtë që morët tash të inspektojnë ai gjënë nga Irani. Po jetë e them një të modhit. Ore këtu na nafta, lëre në Iran. Ja, Po, ba, që po i kanë modhi hallin me Iranin, për ne po po munohet edhe valla. Se ç'i do më vetë ai, ç'i do më ku t'i çoj ma? Ku t'i çoj më? valla? Për ne valla, për ne po munohet. Mirë. Po, aha, Lëre mirë, se u mirë. sqaruam, mirë. Na fal që shqetësuam se mos kishe punë aty apo. Ja më jo, po po doni informacione tjera. Jo, s'ka jo. problem. Jo, s'ka gjë, jo, Kështu lloj- faleminderit. Kështu lloj jemi mjaftueshëm. Lese, na e ndriti Sa fare. të fitojmë luftën, atëherë keni për të folë me mua për naftën. Fitojmë, inshallah fitojmë, fitojmë inshallah. po. Haj, sa ta shuj gjok kështu këtu. Mirë, haj, unë, haj, apo haj, ashtu haj, prapë se. haj, haj, Ha, haj, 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 Asmeni.